Ditë lexoj Shqip, përjashtimi i deputetëve të kuvendit të Shqipërisë, 24 deputetëve me masën përkatëse nuk parashikohet në rrethanat që një rregulloria e kuvendit. Pra praktikisht një lloj siç deputetët e burgosur të opozitës janë burgosur pa ligj, edhe deputetët e dënuar janë dënuar pa ligj. Sepse ky është një regjim që nuk një ligj dhe kushtetutë. Dhe këtë po e tregon edhe ndaj agresivitetit dhe luftës që po bën me deputetët e opozitës, me opozitën tërësi, me qytetarët e ndershëm të këtij vendi që kanë vendosur të qëndrojnë përballë regjimit të Edi Ramës. Zoti Bardhi, a ka efekt aksioni juaj për sa kohë që ju bëni këto aksione dhe majoranca vjen e pashqetësuar seansa plenare brenda sepse në sel aksioni i opozitës do ishte të pamundsonte jetën normale në parlament, ndërkohë ata janë duke vijuar seansat plenare. Nëse ju duket jetë normale parlamentare që kryetaria e parlamentit hysimi brenda në kuvend, mua nuk më duket jetë normale parlamentare. Është normale sa kohë që të kalojnë ligje, diskutojnë ligje. Ligjet e kemi thënë gjithmonë, ligjet mjafton lidhen te vila e bollshme e pa justifikuar e Edi Ramës në Surrel dhe mund t'i miratojnë. Pra nuk është ky as problemi tyre, as problemi jon, as problemi i qytetarëve. Ktu problemi është që ka rënë parlamenti. Ne sot kemi një regjim ku deputetët e opozitës nuk lejohen të ushtrojnë funksionin e tyre brenda sallës së kuvendit me forca sigurie. Nuk bën asgjë më shumë dhe asgjë më pak Putini, se sa kjo që bën Edi Rama. Sjell deputetët e tij si dele në kuvend që të përplasen me deputetët e opozitës, ndërkohë që vetë fshihet në Surrel. Pra është tipiku i politikanit që fshihet pas grave, fshihet pas deputetëve, fshihet pas njerëzve që i keq përdor, ndërsa vetë qëndron Surrel dhe shijon luksin e krijuar me paratë vjedhura qytetarëve të varfër shqiptar. Zoti Bardhi, do vazhdoni me përpjekjen skem dhe bojkotit në komisione? Ne do të vazhdojmë si është ajo shpreha si të na teket. Pra rast pas rasti do të veprojmë në raport me këtë godinë, me godinën e kryeministrisë dhe me çdo godinë tjetër ku është strehuar brenda saj krimi i organizuar dhe qëllohet ndaj atyre që sulmojnë dhe luftojnë krimin e organizuar. Këtë herë do të ketë marrëveshje me Edi Ramën, siç ndodhi me aksionin e komisionit vetimore. Ka pas asnjëherë marrëveshje me Edi Ramën, ka patur. Keni bërë bojkot të Bardhi, keni bërë aksion të tillë dhe jeni rikthyer. Sepse kemi detyruar Edi Ramën të njohë ato të drejta dhe të plotësoj ato kushte që kishte vendosur opozita në kuadër të atij aksioni. Dhe pa dyshim është detyruar për shkak të atij aksioni. Edi Rama vetëm rriti dënimet për ju, të cilat janë në fuqi akoma. Jo, nuk janë në fuqi, janë shfuqizuar nga gjykata. 60 ditë që nuk është shfuqizuar nga gjykata për mjete pirotehnike. Brenda, po, janë keni parë flakët ku vendin. Keni parë, jo, nuk janë vendosur flakët ku vendin, më vjen keq që bëni zëdhënëse të papërtetës. Jo, nuk janë zëdhënëse fare, karrike vendjes. Karriket janë mjetë pune i deputetit, deputeti mund ta humb, mund ta dëmtoj, ka detyrimin për ta dëmshpërblyer. Kaq është mjeti punës i secilit prej nesh, nuk është pronë as e Edi Ramës, as e Elisa Spiropalit dhe as e bandave që urdhrojnë Edi Ramën dhe Elisa Spiropalin. Faleminderit.